Në Durrës ka nisur mbrëmjen e SH-s asfaltimi i rrugës Shkozet mbi kalim i Plepave. Policia rrugore ka devijuar qarkullimin në kaun e lëvizjes, ku ka nisur punimet, dhe kjo ka shkaktuar një trafik të rënduar në këtë aks, por dhe në rrugën e plazhit. Aksi kryesor nga nyja e Shkozetit deri në mbi kalimin e Plepave në Durrës, një aksi amortizuar po i nështrohet punimeve për sistemim asfaltimin e tij nga autoriteti rrugor shqiptar dhe ka një gjatësi prej 4.2 km. Ky aks që kalon nëpër një zonë të dendur urbane është mjaft i rëndësishëm për shkak të qarkullimit të lartë automjeteve që shkojnë drejt jugut të vendit. Ai lidh superstradën Tiranë-Durrës nga nyja e Shkozetit deri në mbi kalimin e Plepave, ku lidhet me rrugën Tiranë-Droq-Plepa dhe më tej në rrugën Plepa-Kavaj-Rogozhin. Në këtë aks qarkullojnë rëndom dhe mjetet e rënda, duke shkaktuar amortizimin e rrugës dhe shtresave asfaltike të saj.